Të nderuar shikues, ne rikthehemi studios së ditarit me bisedën e këtij mëngjesi ku na është bashkuar tashmë zoti Eno Bozdo, antar i kryesisë Partisë Demokratike. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes. Zoti Bozdo, para se ta nisim komunikimin bashkë, do të zhvendosem në një komunikim të drejtpërdrejtë me kolegen tim Arestina Skënderi, e cila në fakt ka ndjekur mbledhjen tuaj të djeshme dhe do na sjell pak më shumë detaje për temat realit përgatitur. Arestina, besoj tashmë e kemi të gatshme në komunikim të drejtpërdrejtë nga Selia Blu. Arestina, mirëmëngjes dhe mirë se po rikthehesh në transmetime. Ne dëgjuam realin e përgatitur nga mbledhja e mbrëmshme, megjithatë un besoj se ke informacione dhe detaje të tjera të cilat ja vlen të na i sjellësh në vëmendje para bisedës me zotin Bozdo. Çfarë ndodhi mbrëm në Selin Blu? Ke ndjekur me shumë interes orë pasore çdo debat dhe diskutim që ka arritur të dalë jashtë dyerve të mbledhjes. Mirëmëngjes Alba, në fakt materialin të cilën sapo e ndoshëm është një përmbledhës për sa i përket mbledhjes së kryesisë, e cila u mbaj ditën e djeshme në Selim Blu, ku në fakt duhet cilësuar që ishte një nga mbledhjet më të rëndësishme, e cila do të pasohet ditën e shtunë me mbledhjen e kuvendit kombëtar, ku presim të kemi, le të themi, ndryshime thelbësore me ajsa kemi dëgjuar nga Partia Demokratike. Ditën e djeshme kryesia e Partisë Demokratike në fakt le të themi bisedimet më të mëdha i ka pasur për sa i përket raportit përfundimtar të analizës e 25 prillit, në fakt duhet theksuar se kjo analizë ka qenë vetëm faza e parë që demokratët kanë kryer, për pasi shtatori do të pasohet me një fazë tjetër që ka të bëjë, le të themi, do të thellohen më shumëti në gabimet që ata bën që i çuan pra të shojnë sërish të ulura në karrikët të opozitës në parlamentin e ri. Në këtë analizë në fakt kemi pasur një raport prezantuar nga sekretari i përgjithshëm zoti Gazven Bardhi, ku pjesa e parë ka qenë për sa i përket atë cilën demokratët tani më e quajnë masakër elektorale, ndërkohë që pjesa tjetër ka qenë për performancën e tyre dhe së fundmi ka qenë edhe bashkëpunimi, le të themi, me Selaadve, në të cilën zëra nga Partia Demokratike, nga analizat e dërguara fillimisht nga drejtuesit politik, kanë theksuar se këto aleat, le të themi, nuk kishin punuar ai sa duket, me sa duket kanë përfituar nga demokratët, por në këtë raport përfundimtar thuhej se aleatët pra u, le të themi, nuk u përfaqësuan ai sa duhet për shkak të shkurtimit të listave që Komisioni Zgjedhor i Zgjedhjeve bëri para zgjedhjeve, para garës së 25 prillit, ndërkohë që pikë tjetër rëndësishme ka qenë ajo e propozime në fakt e të ndryshimeve statutore nga zoti Lulzim Basha, të vetmet që u miratuan dhe u kaluan në kryesi nga Komisioni Përhershëm Statutor, ndërkohë që ndryshimet statutore që zoti Kadilli, po edhe qoftë edhe zonja Harxhi, u hodhën më njëherë poshtë që në fillim të komisionit, gjë që i ftuari jonë në studio e ka deklaruar vetë, pra duhet që ata të ishin në të paktën në tryezën e kryesisë për të shqyrtuar dhe më pas për t'u lënë kuvendit kombëtar, pra që t'i miratoj apo jo, pra t'i shoh edhe një herë në rast se këto propozimet duhet të jenë, pra pasi manifesti politik, duhet të theksoj manifesti politik i zotit Kadilli ka në thelb ringritjen e Partisë Demokratike, gjithashtu edhe zonja Harxhi, e cila ka bërë po të njëjtat propozime në 2017, me sa duket ka dashur, le të themi, t'i japi edhe një mundësi qoftë komisionit, por dhe strukturave vendimarse të Partisë Demokratike për të parë pra edhe një herë të gjitha propozimet që ajo ka bërë për ndryshimet statutore, ku në thelb ka pra të rikthejmë Partinë Demokratike pra si në vitet 90, në idealizmat e viteve kur është krijuar. Pra kjo ka qenë pak a shumë mbledhja mbajtur ditën e djeshme në kryesi në Partisë Demokratike, ndërkohë që pritet që edhe kuvendi kombëtar të ketë tjetër pra një tjetër mbledhje ditën e shtunë në orën 10:30 do të lidhen dhe aty do të miratohet edhe lista të cilës zoti Lulzim Basha e ka propozuar mbrëmjen e djeshme në kryesi, që ka të bëjë me listën e anëtarëve të ri të Këshillit Kombëtar, ku kanë qenë 600 emra, pra të propozuar 600 anëtar, kështu që do duhet të presim zhvillime të reja nga Partia Demokratike, ndërkohë që Alba vlen theksoi se edhe një nga deputetët si zoti Mark Marku, në fakt që është cilësuar qarku i tij, pra qarku i Lezhës, pjesa e Lezhës, pra që ai ka mbuluar, është cilësuar si një nga qarqet e suksesshme, duhet thënë, në këto zgjedhje, por zoti Marku ka bërë deklarata, flas këtu bazohem gjithmonë edhe në deklaratat që ka bërë për mediat e tjera, ka theksuar se le të themi duhet që kuvendi kombëtar të jap një zgjidhje për Partinë Demokratike, duhet jap një sinjal që do të kemi një opozitarizëm të ri, një opozitarizëm në parlamentin e ri ku shqiptarët do të përfaqësohen më së miri, pasi sipas tij pjesa e parë që duhet jepte një mesazh ishte pjesa e zgjedhjeve
për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, gjë sipas zotit Markur, nuk e ka dhënë, pra, le të themi, nuk e ka dhënë këtë mesazh, me sa duket, edhe vetë pra theksoi e përmenda këtë fakt që edhe vetë deputetët, të cilët do të ulen në parlamentin e ri, presin një ndryshim nga strukturat e Partisë Demokratike. Pra, pavarësisht rezultatit, komplimentues, deputeti Marku është më kërkues dhe ka pritshmëri, me sa duket, edhe nga Kuvendi Kombëtar ditës së shtunë, ku edhe ne sigurisht do të qëndrojmë në monitorim gjithë sy e vesh deri në finalizimin edhe produktet që do të marrim nga aty, nga zhvillimet më të rëndësishme të Selis Blu. Arecina, unë të falenderoj për detajet, shtesë dhe materialin e përgatitur. Ne rikthehemi në studio së nderuar shikues me zotin Bozdo, i cili kishte mundësi ta ridëgjonte atë çfarë ka ndodhur, megjithatë ju jeni më i sakt. Çfarë ishin pikat më të rëndësishme në gjykimin tuaj nga mbledhja e djeshme e kryesisë Partisë Demokratike? Për ju, a ishte pika ose bazamenti i kësaj mbledhje analiza që ju bët për veten ose refleksioni që pret opinioni për Partinë Demokratike? Mbledhja, si çdo mbledhje, kishte një renditë. Rendi par, pika e parë renditës kishte lidhje me analizën, pastaj e dyta mos gaboj me ndryshimet statutore dhe disa procedura tjera me cileve dhe miratimi i listës kandidatëve për Këshillin Kombëtar që do votohen të nesër. Unë mendoj që diskutimet më interesante, diskutimi i zotit Kadilli, disa diskutime tjera, edhe fjala që unë mbajta, ju referuan në çastit të mbajtjes së kuvendit të Partisë Demokratike si një çast shumë të rëndësishëm. Jo vetëm për të identifikuar problemet tona, ato që quan në humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet e fundit, por mbi të gjitha për të dhënë sinjalet që kjo parti do të jetë e aftë të ndryshojë sjelljen e saj politike, të ndryshojë normat e saj statutore nëse do të jetë e kërkueshme dhe e detyrueshme një gjë e tillë. Dhe edhe platforma e zotit Kadilli praktikisht provokon fort në kuptimin pozitiv fjalës në këtë drejtim, duke kërkuar një rikonceptim të Partisë Demokratike, duke sjellë atë në përmasën dhe formatin shumë të ngjashëm të asaj partie të vitit 1991-92, ku fryma dhe entuziazmi përbënte boshtin dhe motorin kryesor të saj dhe liria e njerëzve që ndërtuan atë parti. Zoti Bozo, ndoshta propozimet ose platforma e zotit Kadilli vërtet provokon fort edhe në opinionin publik, edhe brenda rreshtave të Partisë Demokratike, megjithatë formalisht ai u evitua, ndonse ju keni votuar vetëm për 11 propozimet e propozuara nga zoti Basha. O, kjo ishte një pikë tjetër diskutimi e disa diskutantëve dhe diskutimi tim. Spari sqarova pozicionin tim duke thënë që nuk kam qenë kundër propozimeve të askujt në Komisionin e Ndryshimit Statutore, por siç edhe besoj keni ndjekur nga mediat, unë kam besuar që çdo propozim që vjen për ndryshimin statutore ka një thelb politik. Nuk është thjesht dhe do duhet të ishte që të ishte patjetër në tavolinën e diskutimit, dhe do duhet që kryesia, minimalisht kryesia të ishte ajo që merrte vendime nëse një propozim vlen apo nuk vlen, gjithmonë duke lënë të hapur derën që edhe kuvendi mund kishte mundësi të shqyrtonte. Se besoni tani, se nuk e kaloi këtë prag, të kalonte në tryezën e kryesisë, më pas ndoshta edhe në Kuvendin Kombëtar të së nesërmes. Shikoni, e bukura me idet, veçanërisht me idet novatore, është që asnjë lloj burokracie nuk ka mundësi ti mbys apo ti vras, në kuptimin figurativ të fjalës. Idet janë atje. Në qoftë se komisioni nuk e kalon dhe kryesia miraton vetëm një platform, sepse edhe mund të shkohet me një platform në kuvend, të gjithë antarët e kuvendit, jo struktura thelpsore e Partisë Demokratike janë njohur në këtë rast me platformën e Fatbar Kadillit, ndoshta edhe me ide të tjera, ndoshta edhe me ide që mund ndalin atje në sallë. Dhe ajo që unë kërkova, që i kërkova personalisht kryetarit të partisë, ishte që të jepet sinjali që përveç se asaj që ne kemi identifikuar dhe që është e vërtet, ka ndodhur absolutisht manipulim zgjedhor dhe tjetërsimi vullnetit të shqiptarëve me votën e lirë. Edi Rama i ka përdorur, siç edhe pritej, siç ishte parashikuar, të gjitha llojet e instrumentave, blerjen e votës, krimin e organizuar, paratë publike, paratë e përdorura nga tërmeti e tjerë e tjerë. Ne këtë e vërtet, po është e zauruar dhe jeni para një fakti të kryer. Atëre, kjo nuk është e zauruar, kjo është e zauruar si rezultati, le të themi rezultatit që ka prodhuar, dakor? Por nuk është e zauruar si temë, sepse praktikisht nëse nuk bëjmë diçka
Dhe nëse nuk vazhdojmë të ndërjeqësojmë, e njëjta histori mund të përsëritet minimalisht në 2025-ën ku do kemi zgjedhje të radhës, apo ndoshta në zgjedhjet e tjera që mund të jenë edhe të paraqitura. Mund të jetë një element asistues për analizën tuaj të brendshme, si do duhet të ishit ose të veproni të ndryshe, për çka po flasim. Unë mendoj që kjo është e rëndësishme dhe kjo i duhet parashtruar publikut kush është e vërteta e parë nga këndvështrimi i Partisë Demokratike. Dhe opinioni publik mund të vlerësoj sa qëndron kjo që thot Partia Demokratike. Por nga ana tjetër, me të thënë këtë, të cilët ju e quani të ezauruar. Jo quani të ezauruar, sepse kemi një rezultat në duar. Jo vetëm kemi një rezultat në duar, po këto janë gjëra që në dy vjetë e fundit Partia Demokratike i ka thënë dhe i ka sërthënë. Unë mendoj që shoqëria shqiptare pret shumë më tepër nga Partia Demokratike. Dhe me këtë që e them, ajo është hapa përpara edhe asaj që përfaqëson sot Partia Demokratike. Partia Demokratike, shqiptare, po më thoni se është para Partisë Demokratike, ndoshta edhe para gjithë klasës politike, sepse pritshmëritë i ka të mëdha. Shkon në të njëjtin hap. Por mua më intereson Partia Demokratike, sepse unë besoj sot personalisht, jo vetëm se jam antar prej kaq kohësh i saj, që prej fillimit, po besoj që gjithmonë në çastet shumë të vështira të historisë së Shqipërisë ka pasur vetëm një mekanizëm i cili është instrument politik që ka qenë Partia Demokratike që ka ndryshuar rrjedhën e historisë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe besoj fort, pavarësisht fatalitetit që e gjej të shprehur edhe në nivelet larta politike të Partisë Demokratike, që Edi Rama është atje, ai do të na vjedhë votat vazhdimisht dhe ne duhet i përgjigjim. Jo, unë nuk besoj kështu. Unë besoj që Partia Demokratike mund të ndryshojë në ADN-n e saj ndryshimin e ka thelpsor dhe pasi të ndryshojë do marrë besimin absolut të shumicës absolute shqiptare. Dhe mendoj që ky do të jetë ylli ompolar i orientimit të mënyrës së të bërjes politik, të sjelljes politike të Partisë Demokratike, të përfaqësimit të Partisë Demokratike, të fytyrave që vendos ajo në vitrinë për t'i thënë shoqërisë shqiptare: unë ju kam dëgjuar, jam këtu, kam reflektuar, kam kuptuar pse nuk kisha nivelin tim më të mirë, se vetëm një Parti Demokratike që është nivelin e saj më të lartë mund të mundi këtë lloj mekanizmi diabolik që Edi Rama ka ngritur. Pra, kjo është shpresa, besoj edhe urimi juaj, duke qenë se idealet, edhe kohën e karrierën, kontributin e keni të investuar brenda asaj selie, brenda Partisë Demokratike. Por kjo është thelbësisht e mundur. Por Partia Demokratike ta përqafoj këtë frymë dhe të prezantoj këto rezultate për opinionin që ka pritshmëri. Ndoshta platforma të tilla që janë shumë të avancuara, dhe po i referohem këtu Fatbart Kadillit si platforma më e plot në koncept që un kam mësuar. Është vetëm në idenë dhe dijenin time janë katër platforma të dorëzuara si propozime, përfshirë thudha të Zotit Basha, e vetmja e kaluar. Në thelb janë dy platforma, dy grupe platformash. Është platforma të cilat punojnë mbi statutin aktual, duke lëvizur diçka më shumë dhe diçka më pak në rolin dhe funksionimin e disa organeve, dhe është një platformë që është platforma e Bartë Kadillit, i cili e rikoncepton në mënyrë shumë provokuese. Tërsisht rrisi, duke tentuar, duke reflektuar çfarë ka qenë Partia Demokratike në vitet 90-91. Zoti Bozo, ju i keni kërkuar Zotit Basha ditën e djeshme, nëse jam e sakt, por jo vetëm dje sinjale që këto platforma mund të jenë të pranuara ose ndoshta të huazohet diçka që mund të jetë e vlefshme, por a ka më vend derisa janë vetëm 11 propozime të Zotit Basha që kanë marrë drita njëshile? Ka vend, sepse si ju thash, idet janë atje dhe idet nuk mund të mbyllen më në shisha. Idet kanë dalë nga shisha. Shejtani, pra nuk është vetëm çështje procedurale. Po kjo nuk është çështje procedurale, pavarësisht se çfarë do të shqyrtoj kuvendin nesër. Dhe supozohet do miratoj platformën e Zotit Basha, të cilat adresojnë dhe rregullojnë çështje procedurale, por duke ruajtur status quo-n e organizimit dhe funksionimit të Partisë Demokratike. Kjo nuk do të thotë që vetë Zotit Basha nuk mund t'i japë sinjalet që ai do të iniciojë, ai dhe Partia Demokratike, një proces të digjimit të grupeve të interesit, të palëve të interesuara për të kuptuar çfarë mund të bëjmë më mirë me Partinë Demokratike për të cilën nivelin e duhur. Zoti Bozo, pa, nuk ishte momentumi më i mirë për të reflektuar dhe për ta treguar këtë vullnet dita e nesërme dhe gatishmëria për të pranuar këtë platforma brenda familjes së diskutimit formal? Ka një vështirësi, veçanërisht në asaj që unë referohem si platforma e Bartë Kadillit. Vështirësia qëndron që për shkak mekanizmit, le të themi, shumë revolucionar që tenton të fusë, do të kërkoj kohën e saj për t'u diskutuar, për t'u absorbuar dhe për t'u dakordsuar nga, le të themi, strukturat e Partisë Demokratike dhe politikë bërja e Partisë Demokratike. Duket sikur ka hapa galopan drejt ndryshimit, exact, por unë doja t'ju pyesja sepse ju i njihni mirë të dyja platformat. Ndryshimet edhe elementet që ju vlerësoni më shumë si avantazhuese për Partinë Demokratike nga platforma Basha dhe ajo e Kadillit. Ju thashë një herë që unë personalisht mendoj që
me një sjellje të tillë politike, me një mënyrë të të bërit opozitë siç kemi bërë deri tani, ne nuk mund të vazhdojmë dot më. Këtë e them, e kam thënë publikisht dhe vazhdoj ta them publikisht. Që do të thoshte se duhet revolucioni, duhet platforma Kadilli. Kjo dhe jo vetëm platforma Kadilli, se mund të ketë ide të tjera shumë të mira, të cilat mund të na dalin në debatin që platforma Kadilli ka provokuar. Prandaj po them që është domosdoshme që kuvendi, pavarësisht çfarë miraton nesër, që duhet të jetë platforma Zotit Basha, të hapi një derë dhe Zoti Basha vet ta përcjellë gatishmërinë, dhe këtë ja kërkova dhe mbledhje kryesie, ta përcjellë gatishmërinë e tij dhe të grupit drejtues Partisë Demokratike të kryesisë, sigurisht jemi ne, për të shqyrtuar me seriozitet propozimet që vinë në një frym që tjetërsojnë dhe e sjellin Partinë Demokratike të barazvleshme dhe të njëjtin hap në shoqërinë shqiptare. Ky është thelbi i gjithë. Megjithatë, nuk më tha se cila është klauzola ose elementi që vlerësoni më shumë nga njëri prej propozimeve, cili do qoftë ai. Diçka që mund t'i vlejë vërtet Partisë Demokratike, e keni analizuar dhe po e vlerësoni platformën e Fatbart Kadillit. Çfarë ka aty që mund ta bëj garanci progresin? Elasticiteti i strukturave. Shoqëruar kjo me elasticitetin e marrjes së ideve dhe bërjes kauzave politike të ideve që vijnë nga shoqëria civile. Me shoqëri civile nuk kuptoj OJF-t, po nuk kuptoj të gjithë grupin shoqëror që nuk është përfshirë në angazhime politike, në instrumenta politik. Shoqëria civile jeni ju, shoqëria civile është dhe media, janë edhe inxhinierët, edhe fermerët. Targete që ndonë të kenë qenë pa përfaqësuar. Jo, janë të përfaqësuar, por fifja ideve, bërja e kauzave politike. Të jap një shembull, Partia Demokratike është Parti Popullore. Dakor? Parti Popullore është një term i shpikur për të thënë që jemi parti e qendrës e shtesës së mesme shoqërore. A besoni se ka pasur një lëvizje nga komision? Jo, nuk ka një lëvizje nga kjo gjë, por ne nuk mund ta perceptojmë këtë gjë ti flasin fermerëve përsa gjithmonë dhe vetëm në premtime të fushatës elektorale. Nuk mund t'i flasim arsimtarve vetëm me gjuhën e do t'i urisim rroga apo do t'i shkurtojmë orët e punës. Nuk mund t'i flasim grupeve të tjera të interesit kur vjen dhe vetëm kur vjen çështja e fushatës elektorale dhe vetëm nën kuadrin apo konceptin e premtimeve të fushatës elektorale. Atëherë kjo ka të bëjë me vullnetin dhe sensibilitetin. Eksakt. Partia Demokratike duhet të jetë shumë e hapur, duhet të kuptojë çfarë kërkon shoqëria shqiptare sot. Është parti popullore, është parti e djathtë. Është parti e qendrës djathtë, është parti që përfaqëson të gjitha grupet dhe shtresat e interesit. Kjo parti nuk mundet dot ta shikoj këtë punë me fushat, ashtu siç është fushata. Duhet të jetë non-stop në kontakt, ti fithi, ti perceptoj, ti absorboj, ti filtroj të gjitha idetë dhe konceptet që vijnë nga grupet tilla interesi dhe ti përfaqësoj ato në parlament apo në jetën dhe në veprimtarinë publike. Pra, më fleksibël dhe më e hapur. Kjo është e para. E dyta, përfaqësimi. E treta, ndarja e administrimit të partisë nga drejtimi politik i partisë. Nuk mund të dot që kryetari. Por njerëzit që na dëgjojnë, si do duhet funksiononte? Ka një propozim Zoti Kadilli. Po. Dhe është një propozim që është nuk është i ri. Nuk është Zoti Kadilli ka shpikuar rrotën në këtë gjë. E ka formuluar në një kuadër vërtet interesant. Ata që merren me administrimin e partisë, duke filluar nga sekretari i përgjithshëm tek sekretariatet e tjera, duhet të jenë të pavarur nga ai që merret me drejtimin politik që është kryetari, në mënyrë që të shmangim të gjitha akuzat apo dritjet kur vinë garat elektorale brenda llojit të thuhet që kryetari ndikon këtu, kryetari ndikon atje. Dhe duhet të jetë një këshill turtësh apo një instrument tjetër i pavarur që e drejton partinë dhe me terma që nuk përputhen. Nëse kryetari ka mandatin 4 vjeçar, ky mund të jetë 5 vjeçar, 6 vjeçar, qoftë 7 vjeçar. Pra flasim për koordinim, por edhe autonomi. Autonomi. Një ide tjetër shumë interesante që mua më duket shumë le të themi e përkufizojnë si të parakoshme apo provokatore më shumë nga ç'duhet për elitën shqiptare. Qeveria hije. Qeveria hije. Sot shqiptarët janë deri këtu me klasën politike, ju e dini fare mirë. Jo vetëm që janë deri këtu me klasën politike, por kur vjen fjala për politikë, i fusin gjithë në të njëjtin fes. Dhe s'kan fajse janë të lodhur, të shkatruar dhe të mërzitur nga kjo drejtë politike. Por e themi, politika është zanat. Si çdo zanat, ju gjeni inxhinier të mirë, të Zot dhe inxhinier jo të Zot, mjek të Zot dhe mjek jo të Zot. Kjo është arsyeja që doni të flisni shoqërisë shqiptare, shkoni dhe nxirrni kryetarin e partisë që tagrin për të nxjerrë kabinetin e hije. Në mënyrën si e mendon ai kabinetin e hije, jo që i shkojnë ndarje ministeriale të mazhorancës. Duke thënë këtë janë njerëzit e mi. Dhe këta pritet të performojnë në opozit sot, duke shpallur çfarë janë. Sigurisht që këta mund ndryshojnë, se dikush performon dhe dikush jo, por shqiptarët duhet ta dinë për kë drejtin do votojnë. Më falni që po flas për me këtë shprehje. Nuk është vetëm fytyra. Edhe opinioni publik ti kuptoi, qeveria në hije këtë funksion ka. Nuk është vetëm fytyra e kryetarit që vlen në këtë pjesë. Gjërat sot kanë kaluar nga individi tek grupi.
Ne shqiptarët duhet ta dinë nëse për këtë do votojnë. Kush do jetë ministri i arsimit? Sepse nuk mund të thoshin votoni Lulzim Bashën, po marr një rast ekstrem dhe pastaj të vendosim një ignorant apo të korruptuar ministër arsimi. Nuk mund të themi votoni Lulzim Bashën dhe do dosim dikë që s'ka lidhje dhe nuk e njeh sistemin shëndetësor dhe nuk do të bëj, është i kapur në grupet e interesit. Besoj se nuk supozoni se në rreshtat e Partisë Demokratike ose në ekipin tuaj ka njerëz pa përgatitur, por gjithsesi njerëzit duhet të dinë votojnë. Meqense hapet këtë fjalë, po ju them që nëse ka një parti që ka njerëz përgatitur, nëse ka një parti që ndatën 25 prill, në mënyrë shumë serioze, shpjegoj një ndër programet më interesante, kam qenë pjesë e të paktën dy komponentëve të programit. Është punuar 2 vjet me seriozitetin më të madh. Kemi burimet njerëzore më të mira, më të mrekullueshme për të ndërtuar jo një qeveri, por 3 qeveri. Nuk ka diskutim, është distancë e largët nga pikpamja e integritetit moral dhe profesionalizmit me ata që sot ka Partia Socialiste në qeveri. Ai u zgjenjeu fakti që programet nuk arritën të prevalonin, se ne e dimë që Partia Socialiste u rikonfirmuan mandat historik pa një program me idenë vijimësisë reformave. Programet edhe në shoqëritë më të lëçitura, demokratike dhe me traditë të thellë janë vetëm një pjesë të vërtetës. Leadershipi, mënyra se si bëhet fushata, ajo çfarë transmeton ai dhe grupi i tij, është pjesa tjetër. Kështu që është e tepërt që në një shoqëri si Shqipëria ne të mendojmë apo të krijojmë iluzionin që vetëm me program do të fitojmë zgjedhjet. Sipas do argumenti juaj për mbështetjen ose vlerësimin e platformës Kadilli mund të jetë edhe tingëlloj shumë bindës tek se e shtroni kësaj, po për Zotin Basha dhe kryesinë e Partisë Demokratike si ka tingëlluar edhe a morët një feedback, një reagim ditën e djeshme kur kërkuat një lloj hapje ndaj propozimeve tjera? Unë besoj që mora, të paktën fjalën time që kërkova këtë gjë, se s'mund të flas për tjerët, besoj që mora të gjithë vëmendjen edhe mirëpritshmërinë e kryetarit të Basha ndërsa i thoja këtë fjalë. Dhe shpresoj shumë që ai të hapi derën nesër në kuvend për të thënë pikërisht këtë gjë. Dhe unë kam një besim që ai do ta bëjë një gjë. E ndoshta dita e djeshme do të jetë prova më e mirë. Do të jetë prova më e mirë. Pse e them këtë gjë? Sepse Alba Shkurt nuk ka mënyrë tjetër dhe nuk ka rrugë tjetër. Përballë kemi një instrument diabolik i cili përdor të lishmen dhe jo të lishmen, kriminalen dhe legalen, për të mbajtur pushtetin, për të blerë vota, për të lidhur njerëzit me interesa meskine. Duke e zhytur vendin në varfëri, gjë që kemi konstatuar veçanërisht në 5 vitet e fundit, dhe duke ushtruar një presion shumë të fort institucional mbi gjithçka, Edi Rama sot kontrollon jetën publike të vendit, kontrollon pse jo dhe mediat, nuk është rasti me diskutuaj, por kur them media nuk them televizionat, them gjithçka që qarkullon në media, kontrollon të gjitha instancat e këtij shteti. Sot i bozo si meqense më dolet këtu, a ja njihni këtë e një përgjegjësi vetës, a ndjeni pak fajtor në këtë drejtim? Do dal dhe këtu. Pra, e vetmja mënyrë, që ka Partia Demokratike për të ringritur është të bëj pikërisht këtë. Do bëj katharsis të vetja, duhet të shojë veten në pasqyrë dhe duhet të thotë shqiptarëve, unë jam, më thoni çfarë duhet të bëj më mirë që të më jepni votën. Prandaj vlerësova se nesërmja është një sprov reale për Partinë Demokratike. Nuk ka mënyrë tjetër. Nëse Partia Demokratike pastaj ka apo nuk ka përgjegjësi për këtë, unë i them që Partia Demokratike mbar aq përgjegjësi sa mbajnë dhe grupet e tjera të interesit shoqërisë shqiptare, saç mbani dhe ju si gazetarës, aq mbaj dhe unë si politikan i Partisë Demokratike, po ama të mos harrojmë. Instrumenti thelbësor i denoncimit të të keqes dhe i luftës kundër Edi Ramës, duam apo s'duam, përveç media si ka zbuluar sa e sa skandale, këtë luftë në nivelin politik e ka quar vetëm Partia Demokratike dhe asnjë parti tjetër. Prandaj, ndërsa flasim për përgjegjësi, duhet flasim dhe për merita, dhe unë jam që gjërat nuk janë asnjëherë as bardhëzi, po duhet i shohim në mënyrë të balancuar. Gjithsesi, nesër është datë e rëndësishme për Partinë Demokratike. Unë e kam perceptuar dhe e perceptoj kuvendin si një shans, jo për të miratuar thjesht një platform as në një kështu kompeticion të tipit platforma Basha, Kadilli apo Haxhi, nuk, kjo nuk më intereson. Një platform do të miratohet, por ne jemi prapë në nivelin e status quo-s. Rregullojmë ca gjëra, por të cilat praktikisht nuk është kjo që shoqëria. E ju jeni për ndryshimet rrënjësore, me sa duket. Nesër un jam për një proces të gjatë, sepse procesi për ndryshimet rrënjësore është i rëndësishëm, që të jenë të pjekura, të mos jenë të menduara në mënyrë të pamatur, një proces i cili do të sjellë transformim Partisë Demokratike, i cili do të sjellë transformim të komunikimit saj me shoqërinë, të vitrinës saj, kush janë njerëzit që flasin për të, të mënyrës se si ajo operon, si e percepton politikën, çfarë
tregon, çfarë i komunikon njerëzve, sa empatike është ajo me kauzat. Që me sa duket e ka një nevojë reale Partia Demokratike sot. E ka dhe s'mund të ketë, nuk mund të ketë prioritet në të masë. Ju jeni përgatitur që një nga interesat që i ka lindur opinionit publik nga mbrëmja e djeshme, nga mbledhja e kryesisë, është ai që është prezantuar ose njohur si dokumenti juaj i analizës, që bën analizën në qarqe dhe ka adresuar disa qarqe po i quaj më suksesshme, disa më problematike dhe më pak rezultat. U tha nga burime brenda mbledhjes tuaj që kishte një lloj zhurme ose një lloj diskutimi mbi qarqet më suksesshme ose rezultatet e arritura. Si ishte e vërteta e këtij dokumenti? Në fakt ajo që u raportua nga media, që unë mora vesh më vonë pas mbarimit të mbledhjes, sepse në mbledhje nuk kuptojmë gjë. Ishte shumë më tepër siç ndodhi në këtë rast, ishte shumë e fryr nga çfarë diskutimi pati. Sigurisht që pjesë e analizës, jo domosdoshmërisht më e rëndësishme, është analiza numerike, nëse mund ta themi kështu. Analiza numerike do të thotë kush janë projeksionet e votave tua që ke kërkuar të marrësh, a i ke marrë këto vota në sasi, sa janë përkthyer mandate, i ke kapur mandatet dhe për çfarë syje dhe pse. Kjo do të ishte matematike dhe kuptueshme. Megjithatë u tha se kishte disa pakënaqësi ose pretendime të ngritura mbi këto numrat nga dy nën kryetare, zoti Spau dhe zoti Paloka. Pra Durrësi dhe Korça, nëse jam e saktë. Pati diskutime mbi objektivat e vendosura dhe pati diskutime mbi për llogaritjet apo në mënyrën se si projeksionet ishin vendosur për t'u arritur nga disa qarqe. Por këto nuk ishin përplasje, nuk ishin sherrë, ishin thjesht diskutime që në të gjitha llojet e rasteve janë të domosdoshme për t'u bërë. Sepse unë personalisht mendoj që mënyra më e mirë për të vendosur objektiva nuk është vota, por është numri mandateve. Për sa kohë qeveria formohet me mandate. Zoti Bozo, ai ishte për këtë ndryshe, po kjo është tjetër gjë, është thellësisht, shikoni. Analizën e zgjedhjeve në thelb e ka bërë kryesia, se cili antar i kryesisë e ka bërë dhe shoqëria shqiptare e ka bërë për të qenë të ndershëm. Kjo analizë numerike na shërben ne. Ani po flasim për analizën dhe refleksionin tuaj të brendshëm për cilin po investohen. Për këtë po them. Kjo është një analizë që na shërben ne për të kuptuar ku jemi qoftë edhe në mënyrë matematikore. Ku kemi çaluar dhe pse kemi çaluar. Edhe sa më realistë ishit, aq më shumë do t'ju shërbente. Ndaj po ju pyes, a ishte e tillë dhe a ishte korrekt ky dokument analize që thuhet se është përpiluar nga zoti Gazmend Bardhi? Atëre, analiza ka lidhje me demonstrimin, gjë që ju a thash që në fillim të këtij bashkëbisedimi, të rëndësishëm të masakrës elektorale. Quani si doni, e quaj masakrë apo jo, deformim votës shqiptarëve ka patur dhe kjo është e qartë si drita e diellit. Kjo nuk diskutohet. Është e rëndësishme që kjo gjë ti komunikohet publikut, opinionit publik, si ajo që Partia Demokratike ka përjetuar në terren. Sepse ndryshe është ta shikoni fushatën elektorale nga këtu, ndryshe është të shkoni të përplasin në teren me gjithë çfarë grupesh, parash dhe interesash dhe blerje votash që lëvizin, veçanërisht kur afrohet dita e zgjedhjeve. Dhe sigurisht të gjëra i bën ai instrument politik Partia Socialiste që i ka mundësit. Partia Demokratike nuk e kanë filozofit, nuk e ka bërë kur ka qenë pushtet dhe nuk e bën në mënyrë, nuk e ka bërë as tani, që është në pozicion, s'ka as mundësi ta bëj, edhe sikur të doj. Pra, kjo është pjesë e kësaj analize. Analiza do të vazhdojë me një fazë të dytë dhe unë shpresoj që të shikohet më thellë në shkaqet tona të brendshme. Do të presim datën 1 shtator kur mbaron kjo analizë. Ju thoni se analiza vazhdon, po në stadin ku është tani, me dokumentin me cilin jeni njohur në detaj ditën e djeshme nga qarku në qark, çfarë ju rezulton? Çfarë del? Kush janë problematikat? Se më duket se po keq kuptohemi në të gjithë këtë gjë. Ky është në mendimin tim, kjo është vetëm një pjesë e analizës. Ti faktos shqiptarëve se çfarë ka ndodhur është e rëndësishme dhe duhet të thënë. Dhe ne diskutojmë për këtë fazë. Dhe këtu do të përqendrohet kuvendi nesër. Analiza vazhdon. Dhe vazhdimi i fazës 2 të analizës deri në datën 1 shtator, që do kemi një raport 2 centra kryesie, ka të bëjë me shkaqet e brendshme, pavarësisht çfarë bëri Edi Rama, çfarë mungoi apo çfarë nuk bëri mirë Partia Demokratike, duke filluar nga cilësia e listave, nga mënyra se si operoi struktura, a ishte aftë strukturë, nuk ishte aftë, kishte strukturë, nuk kishte strukturë. Ato janë disa përgjigje që do i merrni në vazhdimsi me vazhdimin e kësaj analize. Edhe një herë tjetër, edhe si kur të vendosin fazën e dytë të analize, për mua, analiza përsëri nuk ngjeret e plot. Pse? Ne e dim fare mirë çfarë ka munguar. Ne e dim fare mirë çfarë presin shqiptarët nga Partia Demokratike. Dhe thelbi këtu është Partia Demokratike o i përfaqëson shqiptarët, ose po i përfaqësoj pjesërisht. Ta lëm masakrën e Partisë Socialiste, çfarë besoni ju se i ka munguar vërtet Partisë Demokratike në raport me atë çfarë prisin shqiptarët?
Unë besoj që nuk kemi operuar në fushatë elektorale, dhe kur them fushatë elektorale, në të gjitha komponentët, dhe nuk marrë vetëm fushatën elektorale praktikisht, po flas 4 vjet të opozitës, në mënyrën tonë më të mirë, nuk kemi operuar në mënyrë të tillë. Ka munguar besoj komunikimi publik, ka munguar kauzat e qarta politike dhe koherenca e kauzat e qarta politike. Kemi bërë gabime që kanë lidhje edhe me lënien e mandateve, edhe me ikjen nga zgjedhjet, sepse këto në fund të ditës matematika të çon se sikur këto të mos kishin ndodhur diçka, rotacioni kishte pavarësisht çfarë bënte Edi Rama. Prandaj u arresollën vëmendje dhe si pyetje. Rotacioni. Por këto janë fakte shumë të njohura. Unë vazhdoj të them që ne duhet të kuptojmë çfarë pret shoqëria shqiptare nga ne. Kush janë njerëzit që e profesojnë më mirë Partinë Demokratike? Versus vis-a-vis shoqërisë shqiptare. Komunikimi, fytyra, vetrina, kauzat politike, korrekcia në atë që thua, koherenca politike në atë që thua, futur këtu edhe me strategji të mirëmenduara, mediatike, programore, parlamentare, të gjitha këto janë një ansambël gjërash që bëjnë që të kuptojnë, nuk kemi qenë atë nivel, mos gënjem vetveten për këtë gjë. Pavarësisht kjo mund të jetë, kjo e juaja mund të jetë një listë objektive që ne kemi dëgjuar edhe nga analiza politike, ndoshta e kemi ndier edhe si perceptim mbi Partinë Demokratike dhe për Partinë Demokratike. Megjithatë, sot kur e shihni kësaj ftohtë, ndiheni bashkëfajtor si subjekt politik apo keni disa përgjegjës ku e drejtoni gishtin e akuzës? Është le të thuash që jam bashkëfajtor, është e letë thua që nuk jam bashkëfajtor. Unë shoh që kjo ka ndodhur, dhe është, siç e tha dhe ju, për një fakt tjetër, është ezauruar. Dersa është ezauruar, dhe ne jemi aty ku jemi, jemi po ata që jemi, zgjedhja jonë është shumë thjeshtë, është pothuajse elektronike, input apo output, ose do shkojmë në këtë drejtim, për t'i dhënë drejtim Partisë Demokratike, ose po nuk e bëmë, probabiliteti është pothuajse shumë i lartë, pothuajse 100% që pas 4 vitesh ne do ndodhemi përsëri në një masakër të radhës të Edi Ramës me gjithë instrumentet e tij. Nuk ka rrugë tjetër këtë gjë. Ose do nxjerrim ne varkën në breg, ose po ndenjë në mes të liçenit do të fillojë të fifi ujë. E do vazhdoj të marrë ujë gjithmonë më shumë. Sot i bozo me qenë se ishin tek analiza që keni bërë ditën e gjeshme, ose tek faza ku keni arritur dhe por i kujtoj një frazë zotit Kadilli ose një ironi që me sa duket ka bërë dje që demokratët janë më të shkatë të dokumentojnë masakrën e socialistëve sesa problemet dhe gabimet e tyre të brendshme. Për ju a qëndron kjo? A keni mangësi në këtë drejtim tek autokritika ose të korrekturit e vetes? Nuk e kam dëgjuar këtë deklaratë. E kanë dëgjuar gazetarët ose e kanë zbardhur mediat? Jo, nuk kuptoj kontekstin ku e kanë thënë, por biologjikisht që nga njerëzore është e programuar të kuptoj më mirë problematikën e tjetrit sesa problematikën tek vetja. Edhe këtu hyn dhe Partia Demokratike. Dhe këtu hym ne të gjithë në mënyrë absolute, sepse edhe ne jemi njerëz e para. E dyta është i bekuar ai që ka forcë reale për të kuptuar çfarë nuk shkon te vetja e tij dhe është i mençur, thot proverbi, ai që arrin vërtet ta ndryshojë duke me gjetjet që ka përjetuar ta ndryshojë veten e tij për të arritur atje ku duhet. Dhe unë besoj dhe shpresoj shumë te kjo mençuri e Partisë Demokratike. Mendoj që do ta kemi in force still. Edhe ne urojmë të kjo mençuri ose demonstrimin e saj duke nisur nga dita e nesërme dhe po ju pyes edhe për agjendën, ndonse ju jeni në brendësi, përveç ndryshimeve statutore që pritet të marrin përfundimisht dritën e jeshile ditën e nesërme, çfarë tjetër pritet të ndodh? U fol për ndryshime të rëndësishme. Këshilli kombëtar dhe Këshilli kombëtar, nesërme votohet vetëm Këshilli kombëtar. Këshilli kombëtar pastaj në çast dytë, kohën ngelet për të parë, po nuk besoj më larg se shtatori, ndoshta edhe shumë afër. Do të mlidhet, do zgjedhë organet e tjera drejtuese të Partisë Demokratike, që është kryesia dhe sekretariati, i tërë sekretariati, pa funksionimi i partisë, dhe kryesia e Partisë Demokratike. Në thelbë është e gjitha kryesia, po ndajnë në dy grupet veçanta. Dhe me kaq pastaj është plotësuar gjithë, le të themi, gama e institucioneve drejtuese të Partisë Demokratike. Sot i bos do flasim për ristrukturime ose ndryshime të plota dhe të qëndrueshme apo mund të ketë edhe riciklime në bazë të kriterit të performancës. Nëse flasim për ditën e nesërme dhe Këshillin Kombëtar, besoni në një fytyrë të re të Këshillit Kombëtar të PD-s dhe ai duhet? Listën që dëgjova më bëri përshtypje se kishte shumë të rinj. Prandaj u pyes. Të rinj jo thjesht në emra, po se emrat janë të njohur, po veçanërisht të rinj mosh. Kjo është një shenjë shumë e mirë, do të thoja unë, se kemi vërtet nevojë të marrim energji. Unë nuk e fus vetën eksaktësisht ata që janë të vjetër, por sigurisht që nuk kam 25 vjeç. Dhe është mirë që të marrim energji. E balancuar kjo me përvojën dhe pjekurinë që sjell mosha dhe përvojën politike që e kanë shumë figurat Partisë Demokratike, mendoj që
kuvendi do të jetë veçanërisht i vëmendshëm për të bërë një balans. Si gjithmonë në fund ditës ne do shikojmë se kush do jenë rezultatet e votimit. Por besoj se aty ka material vërtet mirë, material njerëzor, burim njerëzor e flas, vërtet mirë për të arritur në një listë të balancuar edhe shumë interesante të këshillit kombëtar. Dhe për qenë korrekt, ne do të presim ditën e nesërme për t'u prezantuar me këto lista dhe këta emra që ju po e quani një pjesë risi ose prurje të mira, të domosdoshme për PD. Besoj se do të jenë publike tashmë në faqen e. Flas për vendimarrjen finale. A vendimarrja nesër do të votohet, ndoshta pas nesër do kemi dhe rezultatet. Pritshmëria juaj individuale për ditën e nesërme? Në çuptim. Ju keni ambicie, jeni pjesë e listave, do ndryshoni pozicion, ku e shihni veten Partinë Demokratike? Unë ndjem antar i Këshillit Kombëtar, po, për një kontribut. Unë ndjem antar i Këshillit Kombëtar, por e them një herë tjetër, angazhimi im personal, angazhimi një grupi në mënyrë personale apo jo, pastaj do të varet shumë edhe nga fakti se çfarë rrugë dhe drejtimi do të marrë Partia Demokratike. Që do të thotë? Që do të thotë që unë jam i gatshëm të jap kontribute pa fund, siç kam thënë deri më sot, pa ndonjë interes personal në këtë pikë. Edhe për te pozicionin që keni mbajtur? Edhe për pozicionin, për sa kohë e shoh që Partia Demokratike do të shkojë në rrugën dhe drejtimin e duhur. Nëse kjo nuk ndodh në gjykimin tuaj, çfarë ndodh me ju dhe rishqyrtimin e pozicionit tuaj? Nëse kjo nuk ndodh dhe shpresoj shumë të mos ndodhë, nuk besoj se do të ndodh, atëherë ju do më ftoni përsëri në kohën e duhur përpara jush, do të ju them çfarë kam ndërmendur. Për vendimarrjen e re. Për vendimarrjen. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu.